Mirdita. Mirdita. Kur neve po rrugtojmë bashkë me spektaklin tuaj Odeon, me gjithë stafin, është Mirdita. Në realitet, mirëmbrëma të gjithëve, mirëmbrëma Kosovë, mirëmbrëma Shqiptar, kudo që të jeni, nga do që të jeni. Po vazhdojmë rrugtimin me këtë autobus të mrekullueshëm të Barileva Turist, me përplot artist të mdhej që i morëm rrugës gjatë rrugtimit tonë për Kosovë, në për rrugën e kombit. Kjo rrugë që lidh shqiptarët, lidh jetën tonë, dhe me të drejt quhet rruga kombëtare, rruga e kombit. Jemi nisë drejtim të Prizrenit, të gjithë bashkë, dhe besoj që sonte do të sjellim gjëra të bukura për ju në rrugtimin tonë të përbashkët, artistik, të spektaklit tuaj, Odeon, me plotë për plotë artist që i kemi këtu. Ku jene e që vanove? Jo, nuk u vanova, isha tek Melodia PX, për të vesh, sepse ata më kujdesin gjithmonë për mua, edhe jam shumë i lumtur për këtë gjë. Tek Melodia PX e keni modën, e keni cilësinë, e keni kualitetin, e keni bukurinë, mrekullinë e të veshurit style. Unë e këmë thonë edhe herë, aty shka deshin, sa ta të veshin. E, po kështu, Melodia PX. Sigurisht, tër këtë realizim të mrekullueshëm e mundsojnë për plot artist, këngëtar, realizator, regjisor, një përshëndetje për M Production, Miltonin. Është saloni bukuris dhe i parukeris e i grimit, saloni ondulimit, Selvete Vranjev, Skodra, Trima dhe Prishtin. Është Leonita që gjithmonë është me ne, edhe është Agnesa, që është jemë i govork. Mirja, ka një herë. Mirja? Që është ka një herë, kjo vjen gjithë herë. Ja vjen vesh me autobus. A vesh me autobus? Valla, se shko ku mba. E kemi Metal Bound. Mu ashtë? Që na përcil gjithë mund. A, na përcil. E kemi thënë javën e kaluar se po rrugtojmë drejt Kosovës, drejt vendit tonë, drejt vendit më të bukur në botë, ku mund të punojmë, të veprojmë, e të studiojmë. Pse jo, në universitetin me vlera të mëdha kombëtare, ndërkombëtare, një nivel i lartë, do shta më i mirë në gjithë Evropën juglindore, UBT! Bata Sali, qështë po kalon ti? Një ndje një autobusore. Autobusore, a? Shumë interesant. Mi përshëndesë ma policinë e Kosova që atë unanon me radar atje. A po, a? Po, dikur që atje. A i një porosit unanon e? DJ Cimi! O, po sa mirë që ju pasë këmi këtu. Dashurie? Përshëndetje. Dashuria nga Gjirokastra, Gjirokastrite. E, do nga këndoj, e, moj? Lab, a? Lab që, a? Lab që. Lab që. Tradicionale muzikë. Ai takon kjo mora ta pjetë tarshine oji se që poqa me barine. E po mirë shumë. Qa ki mori ti? Si pa zonë, kanë e qutë shumë prom. A kanë e qutë shumë? Na torturoj mrom. Mrom. Pak më parë na torturoj të gjithve. Mu zbath në autobus. Shfar logik është kjo? A je mirë? Shëpit. Do është ta me flajt lajmë se po prom një onër për smuta me bas kënë shët. Qëfar onërë po? Qëfar onërë kënë shët? Di i dënajmë? Shkënë shët, do është ta me bas kërë që një onërë. E që i prek hunën edhe zogën e komës bas kënë shët. Të që është me gjatë të dërë? Shkënë shët? Shkënë shët, një thamë në rajmë jëjtë edhe që asë shkënë shët. Se një po një me njeve sot qenka dhe bukuroshja Valbona, apo? E përshëndet, ja. E përshëndesim, a, va, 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 va. E përshëndet, veç për që të dure, përshëndet e sa në keme hongër ma vunë. Jo. Kërme qëtimi hria, gëpek, kërme të kojtë, no. Jo, në gëpek, i kemi lënë bagazhët. Bagazhët, po? E që këna vunë, atë dhe, atë dhe me dhjetë, e një. E, në ki emra, sa bukur që të pasmi në autobus. Aj, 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 në këtë rrugtimin tonë, në spektaklin tuaj Odeon, kaloni sa më bukur. Ne pas kemi një armatë të artistësh, jemi bashkë, jemi në autobusin Barileva. Ha, Nila, ku na ke mbetë në qosh atje? Për jemi Nila! Ha, më i... Për jemi Nila! Me Nila, me la! Po të anë shalat dhe këtë atje. Amë thoni, sa bukur do t'ishte me ja thonë me këngë, dhe mos harroni, kemi diçka shumë të veçanë. Falë, Mirton, që po ta këthej shpinën, është M Production, pjesë e spektaklit të Odeon, në regjisori ynë, i cili gjithmona thotë, në basë ma këtheni shpinën, për nëjherë nga flasim edhe me shpinë, më njeri.
A ne ki, a flasim me shpinë do një herë. A me lëla, a me lëla, mile, mile. Vesa bëkëri, vesa bëkëri. A dini qëfar mrekullie, edhe qëfar befasijet bukur kemi sot në rrugëtimin ton të përbashket këtu në spektaklin o do në autobus, a? Veç a ditimi në mlet dhjetor, qëfar bërë. Ato i din me se hire tu ati kështu. Ej, e kemi Edin, do a jenin e fisharmonikës, a? Diçka e rallë, do të këndojme, do të knaqemi bashkë. Edhe, kur jemi të kanga, asna a thot fikrim e mra një kanga. Fikrim. Ja qëllove. Asna a thot fikrim e mra një kanga. Mirëton, nuk kam e këput, fikrim e mra është babajin e ki emrës. Do a jen kompozitor, njeriu që e kam bajt për vitet të tëra Zambakun e Prizrenit edhe skenën muzikore, sidomos prizrenjane, po dhe kosovare, e i biri ti që dardha pikë në dardhë, ne ki emra nga kanë dirua absolutisht, sa mirë që të marëm, ha? Faleminderit shumë për këtë fjalë mira për babin, shumë faleminderit edhe... Ne ki gjithmonë të flasë për babin, se unë e dua shumë, e di që dhajmë do. E, a i ka respekt jashtëzakonshëm, si për ty, si për Mirien, edhe gjithmonë kur do që... Tash ju shef edhe në televizion, gjithmonë e përmend këngën që keni këndu ju. Absolutisht. Mirien ka qenë një këngë shumë e bukur për dorë. Shumë këngë një që e këngë. Jo. Dëgjo, ajo ka qenë një këngë e bukur në festivalin Zambaku i Prizrenit. Absolutisht e ka meritu venin e parë, duke qenë vendoraj në Prizren. Fikrimi është ndaj kënaqur me vendin e dytë edhe s'ka bas një zhurmë as një presion se të gjithë aty kanë thënë veni pari ishte morë. Por rëndësi ka që ka qenë këngë shumë e bukur, një duet që kemi këndu, unë Mihiria e ka orkestru Naim Krasniqi, bashkëpunimi dy kompozitorëve të mëdhej e kështu. Ashtu ka qenë. Mirë, ne ki kemi me folë ma vonë, a po ne thonë një këngë edhe cilën? Na po kthehemi bashkë për perëndimit edhe kanë, po e takojmë për i marim rrugës për të rikthyrë përfundimisht në Kosovën e bukur. A duket Kosova e bukur se ke u thonë gjithandej? Kosova është një vend shumë i mirë. Neve na mitet pak më shumë me punu veç për me bua alo më të bukur, se i përket atmosferës, klimës, vendit, mendoj që nuk ka vend më të mirë në Evropë, për shkak se kudo edhe juve ju bjen shumë këtu, kudo që shkon e ki motin me shi në Evropë, ose e ki dill nuk ka për shembull marrin vitamina shtesë, na dillin diell e kemi, shiun shi e kemi. Hanën han. Borën borë. Po hana. Tri hana kena plot, gjysmë plot edhe kështu. Shemi plot. Shemi Kosovën e kena shumë mirë kena Kosovën. Kongën që kom qef me Mjanis, para se me njës kongën, kësha dosh me të falendetu që mas 12 vjetë e gjyp në autobus. Unë që 12 vite në autobus në kongë. A vërtet? E pas ka morë lejen. Edhe sot po nina mirë, se atmosferë shumë e ngrohtë, edhe po më pas ka morë balë një. Në janë Salihi edhe Sofia si pronarë, ta është barileva turistu, të bënën pronarë ta. A bënën pronarë, a? Po dhe që e nga më sumë këte. Po më interesantë që jo të mi joti para 12 ku kam. Edhe akon aftë të posishtu, akon fi... Prishtinë. Po, maksimumë. Atere. Po, student jam ku. Qështë në kina pas kushtet atere. Kisha pas qep me këtu kongën... Shqip. Parafundit, shqip. Basi veç edhe për diasporës po vim, ma mirë se shqip a ka. Shqip e duam, shqip ta kërkojmë, edhe shqip do ta aplaudojmë. Bravo. Hajde. Bravo.